Kryeministri i Serbisë Ivica Dači i shkathën se Beogradi do të aktivizojë të gjitha mekanizmat që të pengojë përpjekjen e Prishtinës që të nisë procedurat e pranimit në organizatat të ndryshme botërore. Po që se ndodhin këto përpjekje, do të kërkojmë sqarime nga Brukseli në raundet e takimeve me Catherine Ashton, ka thënë Dačić për gazetën serbe Novosti. Kosova mund marr pjesë vetëm në organizata rajonale në fusnotën e obligueshme me dokumentet e këtyre takimeve, që të mos prejudikohet statusi, thotë kjo gazetë. Duke ju referuar shefit të diplomacisë serbe Ivan Mërkic, gazeta shkruan se janë në fuqia dhe instruksionet që të pengot antarësimi në Kosovës në OKB dhe në organizata sportive si FIFA, UEFA dhe FIBA. Kosova është bërë antare FMNs dhe bankës botrore, por për këtë gazeta në vostin në shkrimin e sajtë fundit, fajson shtetet bashkurat Amerikës, Britaninë e Madhe dhe Gjermaninë.